Në këtë pjesë të dytë të emisionit as do të jemi me dy personalitetet të cilat në ndërojnë në prezencën e tyre në emisionin e sonetëm dhe e dini që Radio Televizioni i Kosovës një vëmendje të madhe i kushton lëvizjes olimpike dhe paralimpike dhe për herë të parë në vendin tonë po qëndron presidenti i Komitetit Paralimpik të botës, i cili ka qenë një prej faktorëve kryesor që ka vendosur madje edhe që të jap dritën e gjelbër të Kosovës që atletët tanë para atletët të jenë edhe prezantues në lojrat e para, pra në debutimin e Kosovës që do ta kemi në lojrat paralimpike në Paris 2024. Krahas një ekskluziviteti që Radio Televizioni i Kosovës do ta ketë me lojrat olimpike në Paris që fillojnë me 26 korrik, gjithashtu lojrat paralimpike do të marrin vëmendjen tonë dhe kësaj radhe me arsye, sepse për herë të parë do ta kemi të pranishme edhe Kosovën dhe ekipin dhe përfaqësuesit tanë. Presidenti i Komitetit Paralimpik Botëror vjen nga Brazili në Prishtinë në Kosovë. Është Andrew Parsons, i cili na nderon me prezencën e tij, i shoqëruar edhe nga presidenti i Komitetit Paralimpik të Kosovës, zonja 𝐫𝐤𝐥𝐤𝐸. Mr. Parsons, Mrs. 𝐫𝐤𝐸, welcome in our studio. Pleasure being here. Thanks for having me. For Mrs. 𝐫𝐤𝐸, it's a 10th time or 100th time being here in studio. For you, especially, a great pleasure to have you here for the first time, maybe not for the last, because you will have many chances, many opportunities, many reasons to come and visit Kosovo also. Can you tell us about your visit? Which were your first impressions here? I saw that you had long days, Sunday, Monday, a lot of meetings. What were they about? Well, I think the highlight is, of course, a meeting with the Prime Minister, but also meeting with different national federations here in Kosovo to understand the reality of Paralympic sport here, so that we understand also how we, from an International Paralympic Committee perspective, we can better support the development of Paralympic sport here in Kosovo. It's a young member, but with a lot of potential, so we have high expectations on Kosovo. I see that you have a lot of potential, a lot of willingness to promote and to support the youngest countries, smallest countries as Kosovo, with less of experience in Paralympics. In this kind of field, how you are doing with Kosovo? Well, I think the idea is to be organization for all. So of course, we have the countries that are already established, and it's precisely why Kosovo is so new, only 6 months as a member of the International Paralympic Committee, is that we need to help them to go from 0 to 1. The Paralympic movement is already existing here for a number of years, so we need to understand how to maximize what they already have and fill any gaps that they might have. So capacity building, support for technical programs, how we can coordinate so that they can have programs of cooperation with other national Paralympic committees, international federations. So it's helped to get this first push in the Paralympic movement here in Kosovo, with the opportunity of having 2 athletes already qualified to compete in Paris 2024. From the moment that Kosovo Paralympic Committee applied to be internationally recognized part of IPC, from the papers to practice, how do you see that? Look, to be honest, it was not a long process, but we know we are very demanding because we want the Kosovo Paralympic Committee to have the right structure, the structure that we believe is right. So yes, in last September, they were approved by our General Assembly, so now it's time to do the work. Not only Kosovo Paralympic Committee alone, but how we can then support them. So we do this through a series of programs by selecting the sports, understanding what is the reality of the sports here in Kosovo, so the sports where they want to invest, so we can facilitate that, we can help with financial support, but also with programs and coordination. And we see a lot of potential. We see an incredible leadership in 𝐫𝐤𝐥𝐤. We see a lot of knowledge here about the specific sports. So we have high expectations. That's why I came so soon. 6 months after being recognized by the IPC, I came here. It's probably a record in terms of having a president right after the recognition. So probably it's the first record that Kosovo already broke. And Kosovo will break more records. Yeah, thanks to the Paralympics. Zonja 𝐫𝐤𝐸, pavarësisht asaj që tha dhe presidenti, jeni një prej anëtarëve më të rinj të organizatën e IPC-së në Komitetin Ndërkombëtar Paralimpik.
Vizita që e bën zoti Parsons vetëm 6 muaj pasi jeni pranuar, tregon për vullnetin e tij që t'ju mbështes dhe si shkuan këto takimet gjatë kësaj jave intensive që e patët, edhe për të parë realitetin se si organizohen garat, por edhe me krerët e shtetit. Faleminderit për mbështetjen që nga fillimi i radio-televizionit publik të Kosovës, sidomos nga ju, Artan, për mbështetjen e paratletëve, por edhe të aktiviteteve të promovimit të vlerave paralimpike në Kosovë. Normalisht që vizita e presidentit Parsons është një rikonfirmim, por edhe një motivim, reflektim për të gjithë krerët, por edhe për Komitetin Paralimpik të Kosovës, që ato detyrat dhe vullnetin dhe përkushtimin që t'i përkthejmë në rezultate dhe në aktivitete. Normalisht që është një moment historik për Kosovën, pranimi pa tjetër që ka qenë një kthes dhe do tjetë një kthes në historinë e paralimpizmit në Kosovë, por vetë prania e presidentit Parsons së bashku dhe me ekipin e tij në ofrimin e mbështetjes të sportit paralimpik, të zhvillimit të sportit paralimpik, të përkraje, sepse ne jemi një fëmijë që po i bën hapat e parë. Por që kemi fillu mbar dhe me atë strukturën që normalisht ka qenë një rrugë shumë e gjatë deri në pranimin e Komitetit Paralimpik Botror, por që këtë vullnet dhe këtë përkushtim do të vazhdojmë së bashku dhe me kryetarët të federatave parasportive. Është një mundësi e mirë sepse përveç që ishte prezent dhe për së afërmi takoj edhe përfaqësuesit e federatave parasportive, por edhe disiplinat të cilat ne veç i organizuam aktivitetet të ndryshme, golball, boqa dhe judo, sportet të reja të paralimpizmit, normalisht që golballi si federate sporteve për të verbër ka ekzistuar dhe është antare me të drejtat të plota në federatën ndërkombëtare, por që kjo është, po them edhe njëherë, një vlerësim, por edhe rikonfirmim, një testament që do të mbetet përgjithmonë nga mbështetja e pakurthyer që nga fillimi dhe me gjithë kapacitetin që e kanë edhe nga aspekti i përvojës që e kanë, por edhe normalisht që tani jemi edhe në fazën e ligjit të sportit, ku veç sot kishëm derin të takonim së bashku edhe me kryeministrin e Republikës Kosovës, po ashtu dhe nesër do të takojmë edhe shkëlqesin, presidentën Vjosa Osmani dhe ministrin e kulturës e dhe sportit dhe gjithashtu dhe kryeparlamentarin 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐤, na ofruan mbështetje për kraje, sepse neve na duan institucionet tona të na ndihmojnë që ne të jemi të barabartë me gjithë paratletët tanë nga gjithë bota. Dhe momenti më i mirë që e kam edhe këtu të vendosur flamuri, paratletët tanë nga Kosova do të përfaqësojnë dhe do të jetë në Paris 2024 dhe kjo është edhe një moment inspirimi për gjithë ata që ëndrën të realizojnë në pjesëmarrjen e tyre direkte në sportin Paralympic. As the president of Kosovo Paralympic said that it will be a great honor and a great emotion for sure seeing our para-athletes making a parade on the opening ceremony of the first ever Paralympic Games, taking part, a very emotional one. But from your point of view, how do you foresee the impact that this presentation in the first Paralympic Games will have to other new generations or to other people who hesitated to be part of different Paralympic sports till now? Do you think that new horizons will be open for them? I don't have any doubt, because when youngsters with disability here in Kosovo, when they see two of them representing the country in Paris, they will say, if they are there, I can do that. Yeah. So and I keep telling President 𝐜𝐤𝐥𝐤, be prepared, because after the Games in Paris, more and more persons with disability from different age groups, so they will start to want to practice sport, and we have to welcome them in the different levels. Some of them will just practice sport, which is a right for every human being, and some of them will be the athletes who will represent Kosovo in LA, in Brisbane 2032, and so on and so forth. So I think that it will open doors for, I don't know,
maybe hundreds of thousands of more of persons with disability to start practicing sport. And from there, it's up to the National Paralympic Committee to select the athletes who they will invest more and that will represent the country. In the last and first ever visit that Mr. Thomas Bach, the president of IOC, made here in Kosovo before the first ever Olympics, our first ever Olympics, his promise was if the Kosovo will be on podium to gain the medal, he will give personally the medal. Will you do the same? Oh, that will be very good. I can do the same. If you win a medal, I will be the one presenting the medal to a Kosovo athlete. That will be a huge honor to me, not to them, to me. And on a global scale, how IPC is working to promote, to spread the Paralympics more and more in bigger or smaller countries? Well, we have our programs to support what we call in-country support. So we help them to, for example, in the case of Kosovo, to go from very early beginnings to a different level of development. But we also have programs that we help the more developed countries to get to a higher level, not only in the sport area, also capacity building, meaning they become better as a sport organization, and also supporting them in spreading, let's say, the reach of the Paralympic movement. So for Paris, for example, we have just signed with 160 nations and territories to broadcast the Paralympic Games. So this is the highest number ever. The number of media representatives. For the very first time, we are having to give quotas to the countries, which is something that happens at the Olympics. It never happened at the Paralympics, so this is the first time. So quotas for athletes or both? No, quotas for the media representatives. Yeah, media representatives, as it happens in Olympics, yeah. Exactly. Yeah. So the interest in Paralympic sport is becoming bigger and bigger around the world. So this is how we try to support the members, is by making the product better, the games, the movement bigger, and having a deeper impact. Because this is the next level for the Paralympic movement, is to position itself as a movement that is not also exciting, it's not only exciting, it's not only sport, it's also about changing the world, making the world a more inclusive place for persons with disability. So it's not only about the 4,400 athletes in the Paralympic Village, it's about the 1.2 billion persons with disability out there. So we want these athletes to open doors to these 1.2 billion people in every country. So what will happen in Paris will have an effect in Australia, in Great Britain, in Kosovo, in Vietnam, in Brazil. So that's the idea, to really make the Paralympic movement a global phenomenon. And that's why it's so important to then strengthen, the young countries like Kosovo, so to get them to be a force for change in this part of the world. Very nice, great job, President. Zonja Amini, sfidat financiare, infrastruktura, e të tjera, deri te organizimi i mirëfillt, janë padyshim sfidat që ju presin tash, as më tepër që janë rritur edhe pritjet edhe presioni për të marrë përfaqësim, po pse jo edhe medalje në lojrat paralimpike. Cilat prej këtyre i keni rënditur si prioritete kur keni biseduar edhe me krerët e shtetit kur u takuan me zotin Parsons? Me ju thënë drejtën është një listë e gjatë, por unë do të ndalem tek kryesorët, infrastruktura, qasja e tyre dhe në sallat sportive. Ne ishëm edhe prezente edhe në aktivitetet dhe e informuam në fakt edhe për presidentin, por i pa dhe vetë direkt se çfarë sfida janë në momentin edhe të përgatitjeve. Buxheti është bërë për herë të parë në ndarjen e federatave parasportive. Dhe nëse më pyesni se a jemi të kënaqur edhe me buxhetin e Komitetit Paralimpik të Kosovës, normalisht që është bërë një rritje, por ne në takimet, por ka hapësira ende për të pas mbështetje edhe për të vazhduar mbështetje edhe më të mëdha. Ne po flasim për një pjesë të shoqërisë e cila është lënë anash, por me vullnetin edhe këtë kryeministrit Albin Kurti, që shpall edhe vitin e aftësisë së kufizuar, por edhe me zotimet... 22-ën ishte, apo? Po, dhe me zotimet që neve që i morëm edhe në takimet tona, por edhe për përkrajen jo vetëm në përgatitje të lojrave paralimpike, por edhe në përgatitje të sportistëve tanë, tashmë si Komitet Paralimpik i Kosovës, du të ndaj edhe këtë lajmë, në fakt kjo do tjetë lajmë ekskluziv, edhe këtë kam dashur të ndaj edhe me shikuesit e Radio Televizionit Publik të Kosovës dhe në
informacionin e juaj, është akreditu programi nga Ministria e Arsimit në përshkolla, ku profesorët, arsimtarët në shkollat fillore dhe të mesme do të trajnohen në mënyrën edukatës fizike që fëmijët me aftësi të kufizuar mos të lihen anash, por të kenë njohuri për sportin, për vlerat e paralimpizmit. Dhe përveç asaj, ne kemi sfida edhe nga aspekti i pajisjeve sportive. Po ashtu është sfida tjetër edhe të qasjes së tyre në transportet publike. Dhe gjithmonë duhet ta mendojmë që një sportist është gjithmonë me një përcjellës dhe kjo e ka edhe koston e tyre. Mos flasim pastaj edhe tek ana e mbështetjes edhe të shoqërisë. Unë dua t'i ftoj të gjithë prindrit që fëmijët të cilët e kanë ëndrrën që të jenë që të përshihen në aktivitete sportive, Komiteti Paralimpik i Kosovës, federatat parasportive janë të hapura dhe unë edhe si presidente, por edhe së bashku dhe me ekipin, do t'i sigurojmë kushtet në mundësi që i kemi në përshirje të aktiviteteve parasportive. Dhe kur t'jemi këtu është ideja që ne shpesh herë kemi atë mendimin që personat me aftësi të kufizuar nuk mundën të miren me sport, po besomni që aq shumë kanë potencial, aq shumë kanë vullnet dhe pasion, por që prapo e them edhe prezenca edhe jo vetëm fizike, por edhe përkraja dhe gatishmëria e presidentit të Komitetit Paralimpik Botror. Mund shihet, mund të reflektohet edhe nga ajo çka Po, dhe kjo është edhe një motiv, por edhe një shpresë, një kthes komplet në ndryshe që uroj të jetë përkraja e vazhdueshme nga të gjitha institucionet të Republikës së Kosovës, me përkraje të sportistëve dhe të mos të harrojmë që sporti i te i kalon të gjithë kufit. Si ai olimpik, si paralimpik. Si ai paralimpik janë të gjithë në përshira e tyre në sporte. Mr. Parsons, it was a great pleasure to have you here in our studio, and thank you very much on behalf of what I see and what I heard, on behalf of all parathletes. Thank you very much, and I hope we will see in Paris, or maybe before the Paris, in other activities you are organizing. Thank you very much. Great pleasure. Thank you, the pleasure was all mine. See you in Paris. See you. Zëne Amini, faleminderit shumë për kohën, një emision i shkurt, po sa për të i kushtuar vëmendjen e merituar prezencës së presidentit të IPC-së. Faleminderit shumë për punën dhe shumë sukses në Paris. Faleminderit shumë për përkrajen e vazhdueshme. Kaq për këtë bisedë të planifikuar në emisionin, as vazhdoni të shoqëroheni me pjesën e mbetur të programit në kuadër të transmetimeve të RTK-s.